Është organizuar një aksion i forcave të ndërhyrjes së shpejtë në një operacion blitz gjatë ditës së sotme në Elbasan, ku ka patur disa të arrestuar. Ne tani do të ndjekim konferencën nga qyteti Elbasani. E vendimeve të gjykatës së rrethit gjyqësor Elbasan, të masave të sigurimit personal arrest me burg dhe kontrollin e banesave dhe ambienteve për llogari të hetimeve të procedimeve penale të rifilluara si më poshtë vijon. Procedimit penal numër 40 të vitit 2006 i regjistruar për veprat penale të vrasjes me paramendim të mbetur në tentativë. Mbajtjes pa leje të armëve dhe municionit luftarak, parashikuar nga nenet 7822, 272 të kodit penal, që bën fjalë për tentativë të vrasjes së shtetasit FM, ngjarje ndodhur më datën 30/1/2008 në Elbasan. Procedim penal numër 1121 të vitit 2012 i regjistruar për veprat penale të vrasjes në rrethana cilësuese të kryera në bashkëpunim, mbajtjes pa leje të armëve dhe municionit luftarak, parashikuar nga nenet 79/25/272 të kodit penal, që bën fjalë për vrasjen e shtetasit GB alias AM dhe të babait të tij shtetasit NB, ngjarje e ndodhur më datë 15/8/2012 në lagjen Çlirimi i Elbasan. Procedimi penal numër 627 i vitit 2013 i regjistruar për veprat penale të heqjes së palishme të lirisë, plagosjes me dashje, mbajtje pa leje të armëve dhe municioneve luftarake, parashikuar nga nenet 88/110/2, 278/2 të kodit penal, ngjarje ndodhur në datën 19/4/2013 në qytetin e Elbasanit. Si rezultat i hetimeve intensive për këto ngjarje të kryera, nga kjo njësi në bashkëpunim me prokurorinë e rrethit gjyqësor Elbasan, është bërë e mundur që të tre këto ngjarje të zbulojnë dhe dokumentojnë me prova ligjore. Dhe konkretisht, për procedimin penal numër 40 të vitit 2006, nga hetimet e zhvilluara ka rezultuar se autori kësaj ngjarje është shtetasi FC, 38 vjeç, lindur dhe banues në Elbasan, lagja Emin Matraxhiu. Për këtë shtetas u bë ekzekutimi vendimit të gjykatës së rrethit gjyqësor Elbasan me vendimin numër 477 datë 11/6/2019, për të cilin ishte caktuar masa e sigurimit arrest me burg i dyshuar për veprat penale, vrasje me paramendim të mbetur në tentativë dhe mbajtjes pa leje të armëve dhe municioneve luftarake. Për procedimin penal numër 627 i vitit 2013, nga hetimet e zhvilluara ka rezultuar se autor të kësaj ngjarje janë shtetasit ML alias SC, 31 vjeç, lindur dhe banues në Elbasan, lagja 5 maj. Aktualisht person i shpallur në kërkim për një tjetër vepër penale. EC, 30 vjeç, lindur dhe banues në Elbasan, aktualisht indaluar për një vepër tjetër penale dhe vendimi ndaj tij shtetasi u ekzekutua në ambientet e IEVP Elbasan. Për procedimin penal numër 1121 vitit 2012, nga hetimet e zhvilluara ka rezultuar se autor të kësaj ngjarje janë shtetasit EB, 38 vjeç, lindur në Kavaj dhe banues në Elbasan, lagja Shënkoll, i cili është pallur në kërkim. EC, 28 vjeç, lindur në Elbasan, lagja Çlirimi, i cili është pallur në kërkim. Në kuadër të hetimeve të kryera mbi procedimin penal numër 627 të vitit 2017, është bërë e mundur të dokumentohet aktiviteti i jashtëligjshëm në lidhje me disa veprime korruptive të kryera nga punonjësit shtetëror të autoritetit të mediave audiovizive të sektorit privat. Si rezultati i hetimeve u arrit që përmes provave ligjore të dokumentoi aktiviteti korruptiv i shtetasve të mposhtëm, si dhe u ekzekutuan vendimet e gjykatës së rrethit gjyqësor Elbasan, për të cilët është caktuar masa e sigurisë arrest me burg për veprat penale, korrupsion aktiv i personave që ushtrojnë funksione publike, korrupsion aktiv i funksionarëve të lartë shtetëror ose të zgjedhurve vendor dhe shkelje e të drejtave të pronësisë industriale. Parashikuar nga nenet 244, 245 fraksion 2 dhe 149A, BK, 39 vjeç, lindur dhe banues në Elbasan,
AB 61 vjeç, lindur dhe banues në Elbasan, AN 67 vjeç, lindur Sarandë dhe banues në Tiranë, SM 40 vjeç, lindur dhe banues në Tiranë, IH 51 vjeç, lindur dhe banues në Tiranë, AD 34 vjeç, lindur dhe banues në Elbasan, SS 38 vjeç, lindur dhe banues në Labinot, Mal, Elbasan, i cili u shpall në kërkim, ET 40 vjeç, lindur dhe banues në Tropoj. Në vijim të ekzekutimeve të vendimeve për kontrollet e banesave dhe ambienteve, janë gjetur e sekuestruar në cilësinë e provës materiale sendet si më poshtë. Revolver Nagant me mulli me 6 fishe kaliber 9 mm, pistolet gjysëm automatik e markës Zoraki me 6 fishe kalibri 7.65 mm, një krër pistolet TT me 4 fishe model 54, 26 copë fishek model 54, 4 jelek antiplumb, një shkop metalik nga ata me hapje me stamp police using, një portofol lëkure me stamp policia e shtetit, 7 pal targa automjete shqiptare dhe të huaja, 4 radio marse dhe dhënse, një peshore elektronike, 735 gram lën narkotike dyshuar marijuan e paketuar e pregatitur për të tregtuar, telefonat celular, smartphone dhe të thjesht dhe një prej tyre satelitor. Gjithashtu, nga kontrollet e banesave, si rezultati sendeve të palishme të gjetura në banesa, është bërë dhe arrestimi në flagrancë i shtetasve. HG, 40 vjeç, për veprat penale mbajtje paleje dhe prodhim i armëve lëndve shpërthyse dhe i municioneve. Prodhimi, mbajtja dhe shitja paleje armëve të ftohta dhe mbajtja pa të drejtë uniformës. Veprat parashikuara nga nenet 278, 279 dhe 247 të kodit penal. Si dhe është shpallur në kërkim shtetasi QH, 25 vjeç, për veprën penale prodhim dhe shitje narkotikëve, vepër e parashikuar nga neni 283 i kodit penal. Në përfundim, ju bëjmë me dije se vijojnë hetimet intensive në lidhje me një numër ngjarjesh të vjetra të ndodhura në qarkun e Elbasanit dhe Tiranës në bashkëpunim me prokurorinë e rrethit gjyqësore Elbasan. Faleminderit. Ishte kjo konferenca e drejt për drejt për shtyp ndërruar shikues nga qyteti Elbasanit në lidhje me arrestimet e bëra dhe me operacionin blitz të zhvilluar nga ana e policisë. Ne do të shkëputemi nga lidhja e drejt për drejt.